Unë do të kërkoja të imitoje tre personazhe të famshme. Këtë dua shti, këtë ndihesh ti komode, se nuk dua të jem e keqe me ty. Franco, për shembull, xhaxha im, që unë e konsideroja në vend të babait, ne kam kujtime shumë të bukura me të, e kishte të merr kur e imitoja. Tani unë e egzageroja një çik. Kjo është e dimit timit. Po, ai e kishte të merr. Sa herë imitoja në ndonjë emision, a thoshte po bollo njëri, bollo mos më imitoj mua, ai thash më mirë të ta bëjnë të tut, se sa ndonjë tjetër. Edhe ai ka pas një Sogë dit lindjen, bia ime, por unë jam largë, nuk vidot. Në qast më erdhëm plot mendime, shtë vlas më par në telefon. O, po të më nga së të realisht, më duke si më për të gjoja. Po duke të kënduar, të kujtoj, me ashtë nostalgjisa, nuk di.